Absolventët e 13 fakulteteve dhe të 10 programeve studimore të Universitetit të Tetovës sot hodhën kapelat me rastin e përfundimit të studimeve deri diplomike dhe hapën një kapitull të ri të jetës së tyre. Rektori i Universitetit të Tetovës, Kushtrim Ahmeti, tha se me hedhjen e kapelave nuk ka përfunduar asgjë, por porositi absolventët se ju jeni ardhmja e këtij populli. Të nderuar prindër dhe familjarë, të nderuar studentë, besoj se edhe ju mund të ndjeni efektin e punës së përbashkët, kontributit që keni dhënë gjatë gjithë këtyre viteve, frytet e të cilit po i konkretizoni sot. Gëzimi dhe hareja e kësaj dite shtohet edhe më shumë duke ditur se me ne sot festojnë të gjithë ata që kanë ndarë dhimbjet, sakrificat dhe fitoret e këtij universiteti ndër dekada që nga themelimi e deri më sot. Të dashur student, kur t'i hedhni kapelat si simboli përmbylljes me sukses të këtij cikli jetësor, mbani mend se ju jeni shpresa dhe ardhme e këtij populli, që keni dhënë jetë këtij universiteti. Madje, edhe nesër, kur t'i vendosni në zbatim dijet tuaja që keni fituar përgjatë studimeve, nderojeni veten tuaj, familjen dhe këtë tempull të dijes, duke kryer vepra të mira në shërbim të komunitetit. Ndërsa Ministri i Arsimit Jeton Shaqiri, tha se Ministria e Arsimit po investon për të siguruar kushte më të mira për studentat dhe si pas ti, investimi fundit në Universitetin e Tetovës është konvikti studentor. Ministria e Arsimit realizoi mobilimin e plot të konviktit studentor të Universitetit e Tetovës. Me çka? Universitetit e Tetovës edhe një herë ngritet edhe më lartë, duke siguruar kushte më të mira për studentat ashtu si që takon çdo universiteti modern. Krejt në fund, dua një dedikim të posaçëm për prindërit tuaj, që sot derdhin lotët e gëzimit për vajzën apo djalin që po u diplomohet. Ju keni përkrahur fëmijët tuaj gjatë gjithë këtyre viteve, qoftë shpirtërisht, qoftë moralisht, qoftë financiarisht, në çdo mënyrë që ka kërkuar puna dhe momenti. Vazhdoni t'i përkrahni ata dhe të kërkoni përkrahje për të bërë më të mirën apo për ata, për familjet tuaja, me respekt dhe ndëshmëri, gjithmonë duke kujtuar ku kemi qenë dhe ku duhet jemi. Studentja Fatbardha Zendeli tha se ndjehen krenar të gjithë studentët pasi dalin nga një universitet që themelet i ka mbi gjakun e dëshmorit Abdul Selam Eminit. Kënaqësinë më të madhe të dal para jush si studente Universitetit të Tetovës. Universiteti të Shqiptarve, mbi themelet e të cilit është gjaku i dëshmorit Abdul Selam Emini dhe sakrifica e tërë popullit shqiptar të etur për arsim dhe dije. Shumëllojshmëria e programeve studimore është një element kryesor që e dallon Universitetin e Tetovës dhe patyshim këto programe janë në fokus të studentëve, duke marrë gjithmonë në konsiderat interesat, motivet dhe qëllimet tona, gjithmonë me synimin për të arritur që gjithë secili të jetë i pajisur me dije të cilat kanë baza shkencore. Përfshirë këtu edhe fakultetin pedagogjik, nga i cili jam edhe unë një fryt i tyre. Sepse funksionon me parimin, se në jetë dhe hetë si më besnik, është shkenca. Kjo është generata e 28 që nga themelimi këtij universiteti.